Në këtë pjesë të tretë të Good Morning Albania, do ndalemi te një personazh shumë i veçantë. Do ndalemi tek Faruza Kallaba, një personazh që ka luajtur një rol të rëndësishëm në historinë e Kosovës. Edhe pse nuk është virale apo e famshme të paktën në diskutimet e mëparshme se i përket luftës në Kosovë, pilotja shqiptaro-amerikane gjatë bombardimeve ndaj Serbisë pati një rol të rëndësishëm. Ajo ishte gruaja e parë e cila gjatë intervenimit 78 ditësh të NATO-s mbi Serbinë në Kosovë, mbi trupave serb në Kosovë, në aeroplanin e saj furnizonte aeroplanet bombardues të cilët ishin në fluturim. Sot, pas rreth 25 vitesh, kërnohet që ka kryer këtë mision të vështirë, sepse sikur se thot ajo po ndihmonte dhe po mbronte atë dhe popullin e babait të saj. Gjatë kohës e bombardimeve ajo ka qëndruar në Francë. Ne nuk duam të ndalemi më tepër informacione, sepse sot Faruza është në lidhje live me ne për të na dhënë më shumë informacion, jo vetëm për këtë ndërhyrje që ka bërë, por edhe për jetën e saj larg Kosovës. I themi mirëmëngjesi. Good morning. Good morning. Good morning. Thank you for taking time to have this interview with us. Faleminderit për kohën. Yes. Let's start our conversation. Can we ask you about your childhood? How it was your childhood? And your memories with your father, that he is from Kamenica, right? Le ta nisim nga fëmijëria juaj. Babai juaj është nga Kamenica. Si ka qenë fëmijëria juaj? A little bit broken up. I'll try to catch your questions in between. Yeah. I can't hear you, but can you hear me? Yes, we can hear you. Yes, we can. Let's talk about your childhood. Okay. How it was your right. childhood? Oh, it was fascinating because I had so much interesting background between my parents. They taught me so many things. I remember when I used to have some classes in school about history, I think, well, if I don't know the answer, I'll just go ask my parents. They knew everything. Kam pasur një... They had so much experience, and we learned a lot from them. So our childhood was very interesting, very fun. They always tried to keep us busy and try to make Just sure to that translate we it. learned and that we were just decent human beings. Duke qenë se Faruza ka probleme me internet dhe na duhet ta presim derisa ta përfundoj fjalinë e saj në mënyrë që ta përkthejmë. Faruza po na tregonte pak për fëmijërinë e saj, jo tha që ka pasur dy prindër me një botë të madhe, duke qenë se sa herë ishte në lëndën e historisë apo lëndë të tjera, nëse nuk dinte diçka, i mjafton të kthehej në shtëpinë e saj, të pyeste ata kishin informacion nga më të ndryshme. Ka pasur një fëmijëri të këndshme, të bukur. Në fakt, prindërit e saj kanë nacionalitete të ndryshme. Flori tha dhe pak më përpara se babai i saj është nga Kamenica e Kosovës, por mamaja e saj është ukrainase. Ndoshta edhe për këtë arsye dhe backgroundi i tyre historik ka qenë shumë i plotë se sa fëmijët e tjerë cilët ka pasur pranë saj. You were born in Damascus, right? Why so? How did your parents meet? Ti ke lindur në Damas të Sirisë. Si janë takuar prindrit e tu? They met actually in Italy after the war. Ata janë takuar në Itali pas luftës. Ata u larguan drejt Sirisë për disa vite për të larguar nga kampi pas luftës. Kështu që edhe vetë shteti i ndihmoi, për të larguar nga lufta dhe më pas nga Italia ata janë larguar drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. So have you been in Kosovo during all these years? A ke qenë në Kosovë për gjatë këtyre viteve? Yeah, I've been there several times. Kam qenë verë. Dhe kam parë një tranzicion të madh nga ajo çfarë ka qenë Kosova më përpara. Por fshati në cilin babai im është lindur, and sing and dance and eat together. Now it's so different. Ka ndryshuar, thot, ajo çfarë ka qenë më përpara, nëse njerëzit i kishin shtëpitë e vjetra që ndronin pranë njëri tjetrit, këndonin, kërcenin, tashmë është kthyer një lloj qyteti, gjithçka ka ndryshuar. I would like also to ask you about the period that you have been helping Kosovo. I would like to ask you about the time when you were a flight refueler for the National Guard and then you defended your country. It was your decision or it was a coincidence to be on a mission for Kosovo? E pyes për kohën në cilën ajo ka qenë pilote dhe i është dashur të shkojë në mision në Kosovë. A ka qenë dëshira e saj, zgjedhja e saj, apo ka qenë thjesht një koincidencë për të shkuar aty?
It was for sure my decision because Ishte vendimi im. sometimes there are options where some people Sepse have to stay back ndonjëherë whenever you have a mission. ti në mision mund ta zgjedhësh nëse shkon ose jo. And I was the first one on the list when I heard that this is very important for Por me. isha e para në listë kur e dëgjova këtë gjë sepse ishte e rëndësishme për mua. So I was the first. Isha e para në listë. So you decided to go in Kosovo and then what happened? Can you tell us more about the situation in that time? Pra isha e para që vendosi që të shkosh. Na trego pak më shumë për situatën dhe vendimin tënd and your decision to go there on a mission. Yeah, well, we never landed in Kosovo because whenever we have any kind of war things that we have to take care of, we're always outside the areas. Nuk kam ndaluar në tokën e Kosovës, kam qenë gjithmonë larg. Por më pas kam ardhur në Kosovë për ta vizituar. No, I'm asking you about your mission there. What happened? Can you give us more details about the situation? E pyes për misionin më saktë. Çfarë ndodhi? Ndoshta mund na jap disa detaje? Yeah. Well, the missions were because my main job is to refuel fighters and bombers. Puna ime kryesore ishte që të rimbushja pilotët, rimbushja avionet e cilët ishin nga SBA-ja për të mbrojtur Kosovën. But that was my most important part to get the fuel to them so that they could go and do their bombing. Kjo ishte pra pjesa kryesore, që të rimbushja dhe që ato të kishin mundësi që të ishin në luftë për të bombarduar, thot ajo. Si detyr. Can I ask you if your father was alive in that period of time? Mund të pyes nëse babai yt ishte gjallë në atë kohë. Yes, he was. Po, ishte. He was very happy that ishte shumë I lumtur can be sent over there. Që unë arrita të shkoj atje në këtë lloj misioni. Yeah, do you remember when with great pride. Dhe ishte shumë krenar për mua. And do you remember talking to him or maybe even before that period has started? Have you tried to talk to him? Do you remember talking to him being concerned about the situation, about the war? Mban mend bisedat me të, shqetësimin për luftën, situatën, gjithçka. Cilat janë këto biseda komunikimi që keni pasur? For years he would explain to us the situation. Prej vitesh na e shpjegonte situatën. Dhe gjithmonë shpresonte që gjërat do shqetësoheshin. Dhe nuk do të ishin kaq keq. Këtë na thoshte prej vitesh. Ndaj e kuptova plotësisht kur erdhi lufta dhe e kuptoj se e vështirë për të ma shpjeguar. Dhe këtë gjë, gjithë të situatën e kishte shpjeguar prej vitesh. Yeah, and when he heard that NATO was about to help Kosovo in that situation and react in that invasion that Serbia was doing. Dhe kur dëgjoj për NATO-n që do ndërhynte dhe do bëhej pjesë e sulmeve ndaj Serbisë në momentin që po pushtonte Kosovën, çfarë tha, si reagoi? Well, it hurt him again that it had ever happened and it had to be war because war is such a terrible thing. But it's necessary sometimes. Gjë e tmerrshme, por është diçka që duhet të ndodhte. What detrimental war can be. Ai kishte ndjenja të përzira sa I përket situatës, por sigurisht kuptohej se shteti, pra Kosova, po vuante. Pra, ajo çfarë do të thoshte që babai nuk I vinte mirë që dikush do të bombardonte njerëz të tjerë, por sigurisht ishte një ndërhyrje e nevojshme për situatën e luftës që ishte në atë kohë. And how many, I don't know, days did you work on that mission? Weeks, I don't know how. During the whole how much period? Was that period? Yes. Sa I gjatë ishte periudha e misionit tënd, prej sa ditësh, javësh, sa ditë qëndrove në mision? Well, the way we work is we have to rotate the crews in and out. So I was there, I maybe did a week at a time, and then I would come back. So it wasn't Misioni I saj ishte që duhet hynte dhe të vinte, se për shkak të rotacionit që duhet të kryente, kështu që rreth një javë, thot, ka qenë po me hyrje dalje që ka bërë her pas here. And then it was, so you stayed, let's say, 1 week on a mission. You said about your father that he had mixed feelings. What about you?
Ti the për babain tënë që kishte ndjenja të përzjera, po ti si u ndjeve? Po, sepse ai urren luftën. Yes, for that is the reason I'm asking you. Sepse çdo kush e urren luftën. Yeah. Because he hates war, and everybody does, but he knew that it had to happen. Por ajo gjë duhet të ndodhe. But how did you feel on that situation? Because it was also your father's country. You were also on a mission. Pra, ishte edhe vendi babait tënd, ishte edhe në mision, si u ndjeve ti vet? Yeah, he probably knew that it would happen someday. E dija në një farë mënyrë që do ndodhte një ditë. It was horrible. Ishte e tmerrshme. Kjo gjë që i ndodhi këtij vendi. It hurt him deeply. It really did, but he's happy in the end that this ended it. Diçka e tmerrshme e ka përjetuar keq absolutisht. And then you returned in USA after the war in Kosovo, dhe pas luftës në Kosovë ti u ktheve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? I'm sorry, I missed the question. And after the mission on Kosovo, then you returned back in USA? Yes. Yes, that's what we do. And then like I said, we rotate sometimes because there's a lot of people and they don't stay extended periods. Sometimes it depends on what the war is. Pas misionit thot u ktheva në Shtetet e Bashkuara të Amerikës sepse ka disa rotacione që një person nuk qëndron shumë gjatë në një situatë konfliktuale apo në një luftë, kështu që ka gjithmonë rotacion që duhet të ktheheshim. If I can ask you, what changed in your life after that mission, after the war in Kosovo? If it changed anything. Çfarë ka ndryshuar tek ti pas atij misioni që ti ishe në Kosovë për luftën që ndodhi? Nëse ka ndryshuar diçka. Well, it made me much closer to the family. Ndoshta se e pash familjen pak më afër, e doja më afër. I guess presented to the country. It was so heartwarming, and so I tend to keep more contact now with family there. Përpiqem të mbaj kontakt me familjet atje. Njëri për shembull është në Chicago dhe ka një shtëpi atje dhe përpiqem që të mbaj kontakt me familjet atje. Much closer to everybody in that country. Lufta në Kosovë dhe misioni im më ka bërë që të kem përveç se të kem një kontakt më të afërt me familjen time, por edhe me familjet apo me qytetarët, cilët janë kosovar. Yeah. Were you scared that maybe the mission would not be successful at that period of time? A ishe friksuar që misioni mund të mos ishte i suksesshëm në atë kohë? Oh, absolutely. Patjetër. But we go in with a sense that we will win. Kur futemi dhe nuk e dim se çfarë mund ndodh. A little bit of concern, but I think the outcome is what we expected. Të shqetësuar, por rezultati ishte ajo çfarë ne pristim. Kishim parashikuar. Did other maybe colleagues that were at that period of time in the army, did they know that you had relatives in Kosovo? Të tjerë të cilët ishin kolegë të tu të ushtrisë, e dini që ti kishe familjar në Kosovë? Yes, they did. Po. Probably not all of them. E dini, ndoshta jo të gjithë. Por kur erdhi koha, ata e kuptuan. Sepse ata dini shumë për backgroundin tim historik, ne flasim e diskutojmë shumë, dhe ata e dini gjithashtu se e rëndësishme ishte për mua që të shkoja në atë mision. Do you remember any conversation that you had with them, or maybe would they refer you as an Kosovo, Albanian, American girl in that team, or the one who is the Albanian who is saving his own country in a way, is giving freedom to Kosovo? Do you remember any conversation like that? Biseda që keni pasur më përpara, si për shembull të etiketonin si vajza shqiptare, kosovare, pilotja që po mbron vendin e saj në atë mision. Yes, because there's many people who are very sensitive. Sepse kishte njerëz shumë të ndjeshëm ndaj familjes dhe prejardhjes. Dhe kishte shumë biseda që mund më pyesnin për familjen. Për shembull, nga vinte babai, sa ko kishte ardhur, kështu që kishte biseda edhe për backgroundin tim.
In that period, did you have any relatives in Kamenica, or do you remember talking to them before the war or during the war, if they were safe or not? Në atë kohë, ti kishe të afërmit të tu që ishin në Kamenicë në Kosovë gjatë luftës dhe a kishe ndonjë bisedë qoftë para, qoftë gjatë luftës, edhe për sigurinë e tyre? Not directly, because I never really had a contact with anybody other than the one, my cousin in Chicago, kontakte drejt për would fill drejt, me in on everything that's going on. përveç kushirit tim në Chicago, I cili më lajmëronte dhe më njoftonte çfarë po ndodhte, për edhe për ndjenjat e njerëzve atje. Ky ka qenë kontakti im që kam pasur me një familjar. Kështu që jam e lumtur, thot ajo që e kam pasur atë. And then you told me that after the war you have been many times during the summer in Kosovo. Dhe the që përgjatë kësaj kohe pas lufte ke qenë disa herë në verë në Kosovë. You told me also that Kosovo has changed during these years. Gjithashtu më the që Kosova ka ndryshuar përgjatë këtyre viteve. For example, what changed in Kosovo? Për shembull, çfarë ka ndryshuar? It seems to be a lot more, let's see, Duket më it's become more of a city, është bërë më more than, është especially in the village. You know, it's ka always qenë si një lloj been, fshati Kosova, buildings thot. and things like that outside Nuk the ka city. pasur But my father's ndërtesa, village tashmë is probably thot the është kthyer në biggest change qytet. I've ever seen. Të paktën thot qyteti babait tim, e ka fjalën për Kamenicën, ka ndryshuar totalisht, duket si një qytet. Single floors where they get the water from the well and things like that. So that's what's been fascinating to me. Kjo është dukur e mrekullueshme, ndryshimi që ka pësuar tashmë në një lloj industrializimi, thot, të Kosovës, që nga fshat tashmë dhe gjithë ndërtesa dhe çdo gjë tjetër ka ndryshuar drejt një qyteti. What about your father? Could he see the Kosovo after that war? Po babai yt ka mundur ta shoh Kosovën pas lufte. Yes, we were actually invited by your government. I Po. came and I I kemi brought my qenë të parents with ftuar me, nga so- qeveria. So we got to see it pretty much after the war, so it wasn't Dhe still prindrit e as mi e kanë pleasant parë. because we got to experience what had just happened. Edhe pas And lufte. visited grave sites and homes that had lost a lot. Fatkeqësisht So na it është was- dashur të it was shohim edhe very, very varret e emotional, very viktimave që kanë But humbur then we went back another time, jetën, my kemi mother vizituar had already familje që passed kanë away, humbur, so my father got to see the whole personat e tyre të family dashur. in a much more pleasant way, even though the history is bad. So Në një formë he pak passed më të away mirë. in 2008, so he had a good chance to see In everybody and 2008, në 2008-ën. that it was a success. Në 2008-ën thot, Ja. kemi qenë thot në Për Kosovë. herë të fundit me babain, Edhe edhe për kanë shkak që e ka parë parë. gjithë suksesin që tashmë qyteti ka pasur. Yeah, but was he emotional? Do you remember him being E emotional? mban mend babain tënd ishte emocional. Yeah. Well, my father, first of all, isn't a very emotional man. Babai pikësparë është një burrë emocional. So it was hard to tell, but Është but you can vështirë ta see- them, you can see it on his face. por You mund can ta see shohësh how proud në he fytyrën e was tij and sa how happy he krenar was that ishte it dhe was- sa i it was lumtur done. ishte He was a që military ishte man, so he kthyer. didn't have a Ai është një burr i explain that. ushtrisë. Yeah. Kështu që it's hard for him to show. po So- patjetër thot, është edhe pak e vështirë thot që ta ai të shfaqur, shfaqë po. ndjenjat dukshëm. So you followed his path in a way. He was military, you too in the army. Pra, ti ke ndjekur hapat e tij, ai ka qenë pjesë e ushtrisë, ti po ashtu. In that, during those 78 days, do you remember how many hours were you in the sky, watching everything happening from Në këto above? 78 ditë të NATO-s, të bombardimeve, mban mend sa orë ke qëndruar në qiell? Yeah, our missions are pretty long. They're sometimes 8 hours. So Misionet tona it's very ishin taxing on të the body. It's very gjata, hard to mund do të that for zjasnin that deri many në hours. 8 And so orë, you can only zjasnin take so many shumë hours. gjatë. So generally 8 hours. Kështu And që it's hard rreth to look out, 8 orë, po sikur se tha rreth një javë ka qëndruar, por some activity, but it's hard to see from the height that I was at. po dhe duhet kuptosh që në këtë largësi apo lartësi që unë kam qenë në qiell është pak e vështirë të shohësh çfarë po ndodh. And I'd say to myself, oh, they're going to do
the good thing for this Dhe country. ajo gjë që i kam thënë vetës është që është gjëja e mirë, gjëja e duhur kjo që po bëj unë për vendin tim. Now, can we ask you about your family, not only for your father and not only for your parents, but also for your new family? Are you married? Mund të të pyesim pak dhe për familjen tënde të re, përveç familjes. Je martuar? Yes, I'm married and my husband is also in the military. Po, jam me martuar dhe bashorti im është po ashtu një pilot, është pjesë e ushtrisë. He wasn't retired yet, but Ai nuk ka qenë atë kohë në atë mision, ka qenë i tërhequr. So, sorry because I interrupted you. oh, no, that's okay. Yes. I'm trying to think that. So the year, I believe he was already retired at that time. So otherwise he probably would have gone with too, for sure. Do you have kids together? Keni fëmijë së bashku? I'm sorry, I didn't understand. Can we keep together if we No. working together? No, do you have kids? Do you have children together? Oh, no, I don't have any children, no. My parents were my children because right after I retired, and even before that, we lived with my parents. We took care of them for over 15 years. Ne kemi jetuar me familjen time rreth 15 vite dhe zakonisht kemi udhëtuar, kemi lëvizur me ta. Ata kanë qenë fëmijët e mi, flet për dy prindrit e saj. Your mom was from Ukraine, right? Because we mentioned it during our conversation, but we didn't highlight anything about her. Mamaja jote ka qenë nga Ukraina. Because I want to ask you about also the situation in Ukraine these last 2 years. We have also an invasion in Ukraine. Can I take you a comment about the situation? Mamaja jote është nga Ukraina. Mund të japësh një koment për situatën në vend? Yeah, the only thing I'm thankful for is that my mother's not alive to see this because it would gjëja më e mirë që mund të them është që mamaja ime është shqyrë që nuk është e gjallë për të parë këtë situatë. Kam një kushëri atje, por kam humbur kontakt me ta. Edhe realisht do doja nëse do mundesha të rifitoja kontaktin që kam pasur me kushirin tim atje. Po është një situatë e vështirë të jetosh me luftën. I feel like I'm just surrounded by wars in the family. It's very sad. Yeah. On the other hand, you were a pilot. And we would say that you would fly so fast, like really fast. How it is to be a passenger right now to a flight and not being... Ti ke qenë pilote gjithë jetën tënde. Tani si është kur je pasagjeri, për shumë kur udhton me avion? Because you are traveling all the time, right? Well, it's nice because now I can just sit back now. Është interesante se tani në një farë mënyrë mund të çlodhe, mund ta shijoj, mund të marr një çaj, një kafe dhe ta shijoj edhe këtë pjesën e udhëtimit. Ndryshe se kur ka qenë pilote. Yeah, are you scared of any flight bumpy? A ke frikë kur ka ndonjë tip turbulence në avion? No, not really. Ja, me të vërtet, ja. Used to it, I suppose. Because it seems a little bit risky to be a pilot. I don't know your first feelings when you were in the first time a pilot, for example. Për shumë, është pak e rrezikshme atje është pilotë. Nuk e di se kanë qenë ndjesitë e tua të para si pilote, ëh? Yeah, it is risky, like everything else. But the job I had was really risky. Ka qenë e rrezikshme. To me that air refueling can actually be done. And here we are saving. Dhe ja ku jemi, duke shpëtuar njerëzit dhe ky është misioni ynë. Do you remember any situation that your life was you were maybe even scared that you would have risked your life during any flight? Ka pasur ndonjë moment, ndonjë situatë kur ti ke rrezikuar jetën tënde, ose ka qenë ndonjë tentativë për të pasur një situatë rrezikshme?
Well, really, each one of them can be risky. Se cila nga for sure. eksperiencat mund të Really jetë e have rrezikshme, no defense. sepse nuk ka You don't një carry lloj weapons or anything mbrojtje, like that. ne So nuk they're mbajmë all armë. risky, but Në gjitha very kanë qenë të beneficial, rrezikshme, and that's por why I look at it. por I land, shumë të and I think domosdoshme, we've done a shumë good- produktive. we've done a good thing. Kjo Even është gjëja when kryesore, it's training or war, I think it's a good thing to have these. se kjo është gjëja kryesore, Even possible. sepse ne ja Yeah. kemi dalë në këtë emision, kemi ndihmuar njerëz dhe kemi bërë gjëra të mira në jetë. Yeah, it's true, and that's very important. But on the other hand, sometimes being flying is it can be risky. And I know that every flight it may be risky, but any one that it may be like specifically that you would remember any night, any day, any place. Çdo eksperiencë kësaj natyre është e rrezikshme, por edhe sigurisht ka dhe benefitet e saj, por nëse mban mend ndonjë moment që do dohet ta ndaje me Well, the only thing I can think of is one time we were hit by lightning. And that's scary. Një herë mund të mbaj mend që jemi goditur nga vetetima, communications, but we were able to manage it. por ja dolem ta I can't menaxhoj. think of anything, Nuk and there probably was, nuk më vjen but I can't në think of them, mend. and it was probably because it was so much part of our job that we just pressed on and we did what we had to do to Wow. correct whatever the problem was. Maybe the weather was bad, or we Sigurisht lost thot, signals. ka pasur probleme të tipit që kemi humbur komunikimin me ekipin për pak kohë. Dhe kushtet atmosferike, po ashtu mund të ndikojnë në situata të rrezikshme. Yeah, but that happens. Por Yeah. një farë mënyre tregon që i ka menaxhuar gjitha këto situata, ka kaluar me sukses. Po, të goditesh nga vetëtima është absolutisht e rrezikshme. Does this happen often to be struck by a lightning? A ndodh, është diçka e zakonshme kjo gjë, të goditesh nga një vetetim? Jo, thot. Nuk është. It only happened once in your life. Those kind of things don't happen. Okay, këto gjëra nuk ndodhin zakonisht. Not bright enough, or somebody losing maybe a light or something like that. That's more common, but lightning strikes aren't as common. Po një situatë kësaj natyre nuk ka ndodhur. I want to ask you about your Albanian. Do you speak Albanian? Do you know any Albanian word? No. A flet shqip, do një fjalë shqip që di? No, just faleminderi, things like that, little things like that. Because when we Shumë pak gjëra, si për shembull faleminderit, thot, sepse kur ishim në Siri, area that most people spoke Croatian. ku pjesa më e madhe e njerëzve kanë folur gjuhën kroate, mama ime nuk e fliste gjuhën shqipe, kështu që një farë mënyre kemi mësuar këto gjuhët e tjera dhe fatkeqësisht nuk di kaq shumë shqip. Okay, you are welcome in the next time when you're coming back in Kosovo, in Albania. Yeah, for sure. And Je mirëpritur. Can I? Yes. You are invited. That would be wonderful. Do t'ishte... Yeah, you are always invited. Why not to visit it? And if you come here, for sure, we'd like you to have it in the studio and share more about any traditional food that maybe your mom, even though she was Ukrainian, she would do for you or cook for you that she knows that was Albanian one. A ka ndonjë ushqim tradicional që mamaja të gatuante, edhe pse ishte ukrainase? That would be wonderful. My cousin here in Chicago just built a brand new, beautiful home and is inviting me. So I'm trying to make some plans. So I will stop in and say hello. That would be wonderful. Oh, that's lovely. Kushiri saj, po, në Chicago, në fakt. Have you tried traditional Albanian food? Oh, yes. Actually, when I A ke provuar ushqime tradicionale shqiptare? Chicago, we go to a place that's all Albanian food. It's wonderful. Ajo tha që bashkë me kushirin e saj, do shkojë një vend ku ka vetëm ushqime tradicionale shqiptare. And which one is your favorite? Dhe cili është i preferuar yt? Which one is your favorite? Do you remember any that is specifically that you like? Oh, I like those cevape. I pëlqen qoftet. I pëlqen qoftet.
Okay, amazing. What about pse suxhuku Kosovës? Kosovo Ndoshta nuk e di. Yeah, Kosovo suxhuk. I don't know if you can. It's like a Sausages. It's like a sausage. There are some kind of. spicy sausages Salami. made in Kosovo. They are Or traditional flea. ones. Or Oh, yes. See, I don't know the names of them. But Nuk they I bring di it to me emrat, and por I eat 'em. That sigurisht makes me ti ka so ngrënë dhe I ka shijuar. One last question. You are in Hong Kong right now. You are traveling. Yes. You are going in Hong Kong or you Yes. are... on the boat. We're on a boat. We landed in Hong Kong and now we're on a cruise ship. We're leaving Hong Kong. Okay. Janë duke bërë një udhëtim me anije dhe tani janë duke u larguar nga Hong Kongu. So traveling all the time. Where is your next stop after Hong Kong? Cili është destinacioni I radhës pas Hong Kongut? That you want to visit, that you want to travel, that you want to explore. Yes. Oh, well, this trip we're going to Japan, Do shkojmë në Japoni, në Taiwan. Beijing. We end up in Vancouver, and then we'll fly home to Dhe më pas to në Chicago. Vancouver, okay, dhe më pas në We Chicago. traveled the world. Ne kemi udhëtuar botën, unë dhe bashkëshorti im, kemi udhëtuar, kemi parë botën. So I have to put in Kosovo in there. Kështu që edhe Kosova duhet jetë destinacionin e radhës. Would like to thank you very much for this interview and for taking your time, even because you are on holidays right now, on vacation. Yeah, Thank you very much. for Oh, that's okay. finding some time. Thank you. Enjoyed it. Thank you. Enjoy. Thank you, and all the best. Thank you, Faruza. It was really... E falenderojmë edhe nice. Faruzën për këtë intervistë dhe më pas të shkojmë në pak publicitet për të pyetur 3 shqiptarë nga Australia, Zvicra dhe Brukseli, a e flasin shqipen shqiptarët, sidomos fëmijët e tyre jashtë vendit dhe si ja kanë dalë, vetëm pas pak.